Po, po, më gjunte. Mere Lumbardhin, gjuje se ki qaf. Shka? Ja, në hime tanë bazen. Bëlla, kjo më kopë, që shumë? Hime tanë bazen, hajde. Edona, e di mo pse u ka kopë me mu diri me sot. Edhe publiku e ka marrë vesh pse. Me Adrin ke i meditar. Shërso shumë valentën mjë hini për kapin. Beqarët mu mi ka unë. Beqarët mu mi ka unë. Se zinë. Kështë të spota kona. E mu mu e më karë, vlëvi madhe, vlëvi madhe më karë mu në fisë të pustan. Së në talën me të përdojnë, që të më plaka. O, Meridon. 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 Meridon, që me ki, Edona. O, Meridon, gjithë. Meridon. Jo, s'ka që mi thënë doni, unë të ka... Ata kam po pytin një herë të parë, ata doni. Miri, që e ka më nënë? Meridon. Miri, që kemi Miri? Meridon fejsopi. Jo, kishke qef, mi thënë mik. Apo, mik. Kishke pa Meridon fejsopi. Jo, të bëllë shumë dojë. Ani dhe, u dashtë me dhejës pak ta, me full pak pa lidhje, që aty ajë tjetëri u gjojtë. Jo, për operacione, s'ko thojnë, veç hunën e këm pas operacione dhe veç hunën e kam. A të gjove? A, me ty e ka? Se bas ju kësë dë gjënë? E se për të falë me ty, ti s'du kësh iqë? Berandës mundet me nej pa falj. Ushtë gani, Berandës ka qit keq gja. Ushtë si bagu e bënd. E di, e di. Së du që më nxes, qa bëj ke buci keq ke kjo arit, më jën gjitha për buci. Son të kom qaf me dole dhe fjolla jo të gani, që ki fol që kanë thonë buci me Santjanën. Edha jo kom qaf me dole. Shumë sanë e kime një sonde. Okej. Sonë të kemi një zëpra një mërë në të shumë jetës. Pa e mërë. Për ty e? Për krejt. Ja, ja. E shë? Për te që i ki parashiku, se në gjdo prajmë po mërë në të shumë. A shpiu mi ka që të gjana mas prajmët, se nga një herë zdolli që është si dona ne. Po. A ta, e kam menu, edhe kam dash me e thonë, po se kam thonë që është prajmë i mërë në të shumë sëtë. Ma e me lumi. Në nësi në emocionet, më. A dhe ty të kartë që ke blu dhe të kartë në blerande? Në jo mërej kartë, par dja. E kam pasë edhe unët këtë dhe, e kam falë blerandës. Blerandë, që të më edhe? Suzanne? Ma e mërë në dita me dalë në të të kofirë, da. Alo, Dini, ka më putë... Ej, të armonat të tonë, ej, fullë... Ti bajtë këfirat. Kam për 500 hermëre. Sunhimi të teshët e mija, sunhimi se... Asun, e sa herja kam lelë këfutë, sa të ja kam putë në qanë, se vetëm i rrinë që ashtu, jashtë. Aja, hujë të ishtë i shtemë në herë, sigur horë,